In a building. Gang. Ai. Në mëma premi e meritonit, sonte e kom knatësin që e kom një frym tre me mu në intervist. Përveç kësaj e kom vlazën, bajt fjallë për Dionin edhe Leonin. Two bros. Po përveç kësaj, babën e juve e du shumë. Ola na... Artonin e du shumë, e përshëndes shumë. Të dua shumë. Yo, big up për Artonin, gang. Kje e vla jemi. Po mes të arrojmë, kur bojna big up për Artonin, duhet me bo edhe për Zenin e Frankfurtit. Se e kjena më sa firma këtë. Shout out to Benin, ja. Frankfurt, Berlin, Obilis. Kate. Stuttgart. Kate connection. Osh knatësimi jo pa, zamër. Edhe ne e shumë knatësimi. Qa jeni kasht relaxum sonde? Boj, qa të ndjesijet unë alon, bo. Qa të gjushtu dhe keni gjithmoni jo, ditën, happyt, lezeqëm. A keni qenë mbrome na i bukullose a jo? Mbrome, pan mbrome. Qështë nalë, nalë? Sonta, jena? Së di. Jush seramekat. Spëllofi fërt. Qa jenë mërë të folë? Jush seramekat më zbëdhe. Qështë e ki numrin e telefonin për bukullose? 048, kalëzëm ploki për mas. Gang! Hajde, qështë ke qajtë freestyle në fillim që e bone? Ej. Shoki meriton tan. Ej, unë gom qa për tëm, tu bros në mision. Ti ban e leran, ej, tu për revolucion. O shoku meriton, ti ngom tu bros në mision, tu për revolucion. Brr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 
Mos ta nisim performancë me njerëz se s'na bëjmë me folësh tani. Nisim performancën edhe kcena bashk. Edhe nana e pina Golden Eagle edhe Pepsi tash. Ej. Po qysh keni kalu karantinën se këto ditë vesh në karantinë mbyll keni nejt. Mirë. Se ku marr informacione sepse ju keni punu gjatë me muzikë edhe vesh mbyll keni nejt. Se keni pas dënim. Jo prej dikujt, po prej meje. Po. Është vërtet. Sikur ja u kum da datën për me ardhë në emision, ja u kum qitë tri regula. Me myt, edhe me myt. Kush kalut, a jeni bo najse nga ati ajo? O, vlashkot, jëmë performancat jëmë brutal. Brutal, ne? Zdi që atë thëmë. A e ka tu bros naj bit thyme? A e ka bita naj kom thyme ajo? Jo kom, po dure, kom e krye, ketë komplet i thyni, coptuni, masakruno! Ajde! Uno gringos mochachos from Madrid, Leon dhe Dion, La Casa de Papel, meriton Santos Bonitos. Respekto dhe sponja ja për neve. Gjithmonë. Kur keni fillu zamër me bu muzik? Me muzik. Për ndryshe, për krejt ata që jeni t'u i po djemt, kanë energji shumë pozitive, por moshën e kanë shumë tre. A unë jam plak. Kur njetë. Valla një ura. Sa vjet i ki për mi u tregu aty në që po shohin sonde? Unë i kom veç 17 vjet. 17 vjet? Veç 17. Ja, shku e ki vejzi. Unë i kom 20. Hajde, Duart Rokitje, bra. Orë knatësi me pas një generat kash tre, edhe kash talentume, po për ata që e shohin intervjistën deri në fund, kur e thash këto talentum, kanë me vrejt edhe vetë që se kom pas veç sa me u shprej diçka, po për e me jeni djem shumë talentun. Nëse... Por jo me vetë knaq. Për ndryshe, nëse knaqni me vetën, atëherë nuk jeni mo maj nebros. Kaj nebros? No. Sonde kanë me marrë vesh kejtë ku shënë tu bros. Kur keni fillu me muzikën? O nebro, ja kom njës me muzikë që 7 vjetë, dhe më thonë për moshës 12-13 vjeqare. Kom pas hypje, ramje, po kur nuk më kërë dhe jo. Fyrjet kamës. Durve. Kur nuk më kërë dhe jo, bro, me thonë më shanë pelosët, a i të kuptu. Se ka ndodhë kjo të zamër? A i të shef që shumë shpesh. Se nuk e lëshanë, vlo. A i të kuptu. Nuk mund është me largun një sen që e dënë. Edho në kur se leo muzikën. Qysh ke fillu? Në qëfar mënyre e ke startu muzikën? Në mahalë që ta kalëzë një fakt. Në mahalë të jo, ne
pi 50 vetave, muj me thonë që praj në 6-7 vjetë, jonë konë 23 pera. 23 pera, po, matë mlaj me moshë. Matë mlaj. Edhe pi aty në 23 perave, komet vequne, e mas një dule dhe leoni. Ashtu ka fillu. Ashtu ka fillu, do në tonë ka fillu gjithë. Te Mahala ka fillu gjithë qka. Unë jam inspiru pi matë vjetërve në Mahala, kupten. I kom pas që shambull, kom dorsht më bo si ata. Ka shumë repera që po votin. Respekt për ta. Kur the e ku marrë edhe Leonin, qka në nënkupton kjo loqk? Që mas këti tani ti e ma i ri në mosh, në fakt, po, 3 vjeta, pi bjen. Unë dhe me thonë, jam rejtë se me thonë mas edhe vlazni, se ka shumë vlazni që nuk rrim bashkë, por na e kena posë, dhe me thonë, jena kon... A keni rajt babi në herë bashkë, në isja? Ngon, lo, se ti e din shumë mirë. Ja, ja, di ngon, a keni rajt se sësh këtë snangon. Unë e babën e kom averin ma të forë, dhe me thonë. Yes, yes, yes. Ja, na i rajt, nja bëni na i rajt. Kor njetë, s'moj. Na i njësin forë. Nuk muj. Që vafsh të? Nese, jën do t'leta. Qysh ka vazhdu tani? Edhe mas një, do më thonë, sa që shkëshim studio bashk, edhe në shkësha me këto, edhe dikur të ndëgju bita, të ndëgju muzika, edhe e vrejta që kom, do më thonë, kom një farëtsie që se kom shprej ma herët. Edhe një dit, hinëm ka vinë, edhe kështë saj ditës. Këtë paprit, a i të kuptu, unë jo kështë shkova me në qizu një kon këtamën, edhe gjithë më ka thonë, po vinë studio. Palava? Jo, patriotike. Luigi Cek, mori fistek, tina ka lojt, kejtësa. Ajde, ajde! Ej, ej! A të një vek nuk shdo ajo? Ajde, Luigi Cek, mori fistek, tina ka lojt, Tani? Edhe Bob, qështë e maj kërinë? Unë shkova me incizua dhe qatë dit insistoj kjo shumë marrë në studio, Bob. Insistoj shumë, po du marrë. Dhe në moment, dula me producentin me pinë cigare, ashtë kjo e kishtë në ladu beatin e kishtë qitë në program, a tha, bën tha vesh tita të provojt dhe shka. Freestyle e kjo bu? Jo freestyle, e kishtë post një tekst brutal shkru. Sonë shkruj shumë më të. A e të këtu, brutal shkru, një ka post, i ka post 14 vjetë, anë kuptar. Na im frosh, ribre. Pazam. Edhe, na, tash, mund është me na ditë reagimin tonë, do me thonë, kur se ki prit për një njerë, do veç qenë ta dek instrumentalit. Okay. Tash atere ka dek, po sonte ka me shfaro skate, bro. E, sonte e shojnë, bro. A duhet mi u arrestu, a mi u qitë jashtë. Sonte o varimi në ranon. Por, e kini stil shumë të veçantë, rasta, flokët, është një stil që është përdorë edhe ma herët, po tash nuk i shojmë shumë reperat që kanë flokë të tila. A para gjukosh ose qëfar mendime të dhojnë? Bukullosova, jo përqen, a lujnë me thonë. Jo, që, të më thonë, për këtë stilin e... Se stilin e ki shumë mirë. Stilin kom dash për filimi me bo që shtët, a më para gjikimi për tjerëve që ka ardhë, jo më si banë, jo kjo, jo a jo. A më dikur thash, adin, fuck it, s'po më interesan që athojnë tjetë, adin, po du me bo që ata shka po ma një zamra. A dhe i kom bo, po para gjukime ka posë shumë, vla, po prap nuk ma ka ni, a po kupten. A dhe e kom bo që ata shka kom dash. Po pire pera, fsa i përket për që stil, unë jem inspiru du me thonë për Amerikës. E për cilë tregu në Amerikan ma shumë për... se sa Londinez apo i për cilë të dyat bashkë? I për cilë i kejt, bro. Europën apo Amerika? Pëlqen ma shumë për muzikë? Për vetin pëlqen ma shumë Amerika. Qfar zhonri pëlqen atje ma shumë? Për moment, për momentin pëlqen trepi shumë. Më pëlqen drilli, vetin. Se angleset e bojnë drillin shumë fort, vetin. Okay. Po, për momentin... Angleset e bojnë drillin shumë, po ma sukses shmin drille kam pas Amerikan. Po, për moment... Dark the Pop Smoke që kam pas. E sonte vi Leonit keni menini mix Amerik-Londo. Amerika, Kansa, Meksika. Je kon futbolist? Po. Mora informacion? Po. Prej futbolistit e ke lonë futbolin, tash po vazhdojn me muzikë. Pse t'ka ndodh kjo? Jo marrë ma herë me futbol... Kur nështë ta futboli, fitimet, i ka matë mdhaja, edhe tash qysh në t'hapër atë dyrt për me danë një lujtë. Unë e gjithë kom pas qef më marrë me dishka se, si më thonë, kom energji tepërt, apo kuptan. Edhe në stop kom pas qef më marrë me dishka që atë me largu se së në rrime një vend, kur qysh, dhe më thonë. Edhe futbolin e kom bo, dhe në qatë moment që ma ka thuj, dhe më thonë, edhe atë në kom pas që, atë në sotë më shku të aman që duhet. Se unë edhe para futbolit kom shkru tekst, ajo marrë muzika të qyshe kom këllit gjithë marrë. Po e mira është që e kitë njëtën histori me Dionin, po, përshkak se nën vjetë ka ushtru judo edhe e kalon. Po. A e ke qenë të fajtori që kë e kalon futbolin me vazhdu me muzika, po
jeni shku vetë se cili me ndjenjat personale. Atin qysh bro, njeri njetë provën shumë sene, prejkë shumë sene, dejt e gjeni sen që i flenë. A më kuptan, unë e qatë sen që jo me mosh me i madhë pak e kom gjetë ma herët se kë. Po kur nuk ma ka marrë menja që kë mundet me gjetë vetin që aty, po kë e ka gjetë ma shumë se unë e vetin. Në muzikë. A më kuptan. Cili shkruni ma mirë tekste? Leoni. Dioni. Leoni. Pasha Leoni a Dioni. A din qysh bro, nuk e kena dytë mënyrën e njëtë shkrimit. Ke koncert për tosin Leon. Ke koncert për tosin Dion. Ket koncert për tosin Leon. Ej, brrra! Po! Ket famat për gjynë Mercedeska. Ej! Për Leonin edhe Dion Dela. Kush ka qenë motivi që keni bo muzik rap? Kush ka qenë motivi? Nuk... Gringo! Hey, shout out to Gringo! Veti popi. Qështë e shifni vetën në industrin e muzikës shqiptare si dy vlazën që jeni? Qështë ju e shifni vetën nëse flas edhe tash momentalisht edhe mas 5 vitëv duke marë parasysh se vlazën ka pak në skenë ma të sukses shmit vlazën që jonë që unë edhe unë kam shumë respekt për Mozik edhe Getinjo. Big up to Mozik edhe Getinjo. Shumë respekt. Respekt. E shojmë vetën si do artista që i përkrojnë, dhe më thonë e kam prioritet përkrojnë e artistave tri. Për din se unë e shojmë vetën që tash edhe shojmë vetën mas 5 vjetët. Një artist si unë e që shojmë në momentit që shojmë mund që tash, dhe më thonë e shojmë vetën që ka mu i mi bo dhe që farë përkrojmë i mi dhonë në atina. Një shtesë shumë të mollë që neve nga kanë dhonë shumë pak, po për ata që nga kanë dhonë respekte për krejtë. A din të shojmë puna, bro. Ketë e nisim e një farë mënyre, ketë kam vështërsi në këtë punë, për din. Po mos u dërzani kur, bro. Ku e shef një o vetën me muzik? Me muzik, bro. Në industri po flasë, sepse është... Që po folje shumë real, nëse jo sot, nëse jo nesër, nëse jo mas një ove, mas një vjen, mas dy vjet, dikur, po të thomë hipotetikisht kena me dhezo, vlo. Gjë. A në kuptën? A. Se se cili që ka talent, edhe unë në menoj që na kem talent shumë, po dalpi modestis, se cili që ka talent, ka me dhezë. Jo ato me t'alëshu rrugën eve old school, jo së t'pën alëshojnë rrenin, jo së t'pën apërkrojnë. Se cili e ka venin e vetë. Se cili e ka venin e vetë, dera o qelë për krejtë. Po kodi dera së talenti edhe puna. Nëse punon edhe ki me talent, keni me mritë sukses kejtë. Krejtë fajt i ka shkrimtarë. Cilat janë qëllimet që i keni si dy vlazën në muzikë? Qfar qëllime keni? Në muzikë e një gjithka qëllimi joni vetëm është me bo krenore familjen që ajo është primore, sene tjera, mirë se vijin. Tash, se cili e ka qëllimin e vetë, unë për veti, mojat. A keni qëllim me bo pare shumë e muzikë? Me bo lek. Uff, në gomë bro, kushtë të me imë pushimi në Marior, ka dhe. Baba, ajdo. E kom njerin. E unë e ka ftyrën për milioner. Ky ka me kon milioneri ma eri në Kosovë. Ej. A kë? Ky e ka ftyrën veç mi 1 milionat. I 1 milionat edhe klaj. Ja, bo, ma qinë tash mos me ka buhjes. Cilt janë emrat e stradës që ju kanë ndihmu juve? Ngon, Lashko, shumë në kam përkro, pak së në kam përkro. Që të më thu së në kam përkro pak? A din qysh se nuk i lo faj kur zho. A ke kërkumet për krah dikush edhe ty nuk t'ka për krah për muzikën që e bëni? Nuk i lo faj se s'kam besu. A më kupton? Nuk i lo faj absolutisht hiç. Se është shumë vështirë mi besu një artistit të ri në moment që ti je në kulm. A më kupton? Se ti kështu u marr me veten. Po që ata që na kanë për krah, kam respekt shumë për ta. Për den që janë shumë të numër. A mi përmend me emrin? Po, more është normal që duhet me i përmend sepse kanë dhonë një kontribut ndaj juve. Kisha dosh me përmen Lumin, Lumi B. Okay. Dhe më dhonë nuk unë një për artista që nga ka përkro. Shoutout për ketë Red Boxing. Red Box Entertainment, shoutout, big shoutout, man. Për respekt, kisha dosh me dhonë shumë respekt edhe me përshëndet shumë vlovin tem të madhë, Dytonin, i cili pi filimi tem, kur s'ma kam shenë perën, gjithë ta përkro. I love you, bro. Qërimore, te gërion, ej, dy vlozën, si kliqka.
kampiona. Kliçko? Veç na derzojm bitat ke jo. Po thua? E po njerëz mirëzu ke jo. A shkojna me bllokun e port marketingut? Gjithë. Jo, jo, veç një pyetje t'ja u bë para se më shko. A keni mbyllni vet, mbyllni vet. Keni bukulon se dashnore ajo. Tash më në njashëm. A keni ajo? Po foli, jo, jo. S'po foli. Edhe t'pit, edhe t'pit, edhe t'shpit, edhe gjithë syrë, bro. Ej, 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 ej. Shkojna me blokën e marketingut, e kthehum me super talentet. Leon dhe Dion. Two bros, bang, bo! Brrrr. U rikthyme pjesën e dytë me mu Meritonin, falënderit Pepsi që është pjesa jona, po ashtu edhe Golden Eagle që gjithmonë na jep energji edhe mu, e po ashtu edhe krejt reperav e reperav që vinë në emision me mu Meritonin në Johnny Black, por është knatësi se sonë të Dion Kliçko, i cili godet bitat me dorën e majtë. Oh my god, gang! E po ashtu Leon Kliçko, që godet bitën me bryllin e majtë. Jo. Sonë të këto edhe kanë me bo super performance. E bënëm një intervjist të lezeqme. Mju njof njerëzit qka bëni Leon, kur keni fillu, qka keni bo, qështë e keni njës historinë e muzikës. Unë uroj që mas 3 vitev kom bagaj shumë të madhë, edhe ju bëj shumë e shumë pytje me nga tregu, edhe për bukulloset e sratës, edhe nga i modere. Unë e vesh me bukulloset e kom kof sot me juve. Kush kishin me qenë emrat që do donit me bashkëpunu, edhe a do jeni pjesë të ndonjë labelit? Njerë për njerë s'ko kur gjo konkrete, lo. Po i se cili që ofron pun të mirë, ofron... U bo më në tonë kjo kushtet të mirë, Allah. Kush ofron produkt të mirë, me thonë. Pjena të gatshë me punu me to. Qka do donit me ju afru një studio? Punë, Allah. Punë. Na jena ata që gjithë mundu, me thonë e kena punën primare. Nëse ti nuk punon, përsh ata që dënë harrej që kime mritë sukses. Unë nga karantinë e kena që nga 2 vjetë, Allah, jo tash. Si 2 vjetë i nga të pshelën studio. Ty punu në nënstat. Në dhe nuk nga ka orë kesh kjo karantin. Ju vesh kur ju duhet pun, e keni derën qelë prej Prizrenit, ju jeni në shpit juvë, na e kena studio në Johnny Black, që e kum të regu edhe të Don Johnny për ata që... Apo me bo pak zhurën për Johnny Black, i kejt për masa, apo me i kejt! Që që ju kur të doni, veni në studio, punoni, kënoni, repovatni, këceni, veç mos ma prish në nëjë tavolin, si ciga, edhe jena në regullna. Gjith. Me punu mirë, bashkëpunime me kon kështë dasht me bo, ma shumë ju kështë përshtat një repere ose repera, apo si? Më varët, për bashkëpunime nuk di që me thonë vlo, së është sa një momentit, në më kuptan. Për mendimin tem, për mendimin, Leon, a muni repere, vë. Mu, atin që unë, vlo, atin që kësha bo se për ndër për e falem. Shumë ishko nice një bashkëpunime Two Bros, edhe Two Bros, geti një muzik. Ej, e zonja dhe zotrin me ne, me ju, e përgjith. Ej, e kjo si vetë në fillimi. Artani. E po ashtu, dzenin nga Frankfurti, e mon sot zhag nejen për qefin e tu bros, div lezerve. Brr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 r
Are kem kom një duart rokitje për dy vlaznit. Dy vlazën që premtojnë shumë në industrinë e muzikës tonë, që shumë shpejt ka muna bë krenar që pengojna në kera. E jo që i keni dëgju shmerin e muzikës, dhe jo që keni audiencë, ju kisha lut me i përkra dy vlaznit simpatik. Një duart rokitje për krejt juve që i ndihmoni dy vlaznëve. Vene dhe vlazën të mirë, ajdin qka është e mira? Këta me qim pjesë e stratës e bukëllosët me shku për tonë koncert. Për tanë koncert bukëroshën, ta shpëra me no, dy vlazën dy binake, më bakurë. Zonja dhe zotrim, e bukëra e krejt kësaj qa une, jom ka foli është që unë mendoj që dy vlaznit kanë me po që shkonë muzikë të mirë, unë a kënaqë veshëm. Qëtë, qëtë bro? Let's get it! Edhe kur, kur s'kem ja u marrë të fyrën, kush do që nga ka përkjo dhe i sëtë? Bang! A din qëka është e mira?
që sonte e kom t'lejushme prej artoni që une me i arrestu. Me i arrestu e me i qunë burg nëse këta nuk bojnë performans të mirë. A e dini qka? Su më hypë më t'imi tavolin edhe shumë herë marë kritika prej Bobit em se po hypë thot mi tavolin. Po bab t'kërkoj falja dhe sot Mëte! Se pak me mbyteli unë vjeti. Mëte! S'kym puna t'benzi a segri, po kapëm t'uketi kur erdha unë teti. Ta! Vroa dy brekje e qitët pa teki. Eda po vjeli e guri po teli. Me mu prin shefi Marcella Zarosu për cilin në puta teti. Dhibi shkubit Tani! Zdë ke me mlomu me dal pi pufit. Shit! Dhibi dursit. Huqi e luti kur e jeti luksin. Pa! Ja bi popin ka një zet. Në të mixin kemi dollet. Dhibi ti put nuk për nalës. Ej! Po mi bekon gjenitales. Syta ajtu ne gjak. Ej! Kontra bon si first point. Pjoq! Pore në djate, pore në majt. Pore me djate, pore dukat. Dhibi shumë najtë të të mbimu për hukti. Të mshijem për pak se zemër s'kom fakt. Se një virus o ka shkepët në majt. Onur e vogull u rusi. Kom badi goda që s'ilën me uzi. Bëni dhe pjamë në gjakuzi. Skena pi bëj në mpusi. Djegi si kur Zeusi. Trispin limpi qa i rusi. Sipin mat katusi. Unë edhe nanushi. Nuk e ti qau të ndodh. Jo. Nuk e ti qau të ndodh. Jo. Goca pëmbojnë mu t'wërsh. What? Tja i kjo t'u e roll. Ej. Me mu t'i smunësh me fol. No. Menet me muja një skoll. Ej. Pëll me në guqi dio. Bravo! Bitches they callin', bitch I be ballin', bitch I be smokin' this shit up. Bitch I be wreckin' and speckin' ta deep up a footin' po unë jam të stack up. Ogo lift up zi Aloska, për këta virusa nuk këm vimu maska. Dhibi u lë dhe ma boni mu plasa, po më thirin profu me piva u klasa. Two bros, kampiona si Klitschko. Pa! Fronga, euro, jem të pëcun na KO. Two bros, kampiona si Klitschko. Fronga, euro, jem të pëcun na KO. Ej! Two bros, kampiona si Klitschko. Dani? Fronga, euro, jem të pëcun na KO. Ej! Two bros, kampiona si Klitschko. Fronga, euro, jem të pëcun na KO. Ej! Ska nuk ka numra me kejo, nuk foli, nuk shilla, nuk mira me bro boys. E longi e në tas kështon sa një qero që ato së nështë dyrë tërë me ma boys. Kjetën një veljo na vera, mos foli për porit si urej, cash guys. Bëqet me porit haromit, ma shumë se ju me kartirat e popit. Qysh ju mafioza, qysh? Tu ngre limontoza, qa po të një sosa. Wow. Po leni atë shtosa, hina ti kopën me moska me doza. Nuk lojna prova, ju qitin game over. Kur vonë në loj, mu jam a brova, kete skalova. Shkova, jo! A keni halo, a s'keni? U të nautin sa të gjithë. Qët. Say hey yo, hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. Wa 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 wa. Ay ay. Wa ay. Yo. Dekë. Më zamër këtë shit se e dushëm. Kom në rupa buksi si me konu në inushëm. Faleminderit Zotit. Mba vullneshëm. Kësh këtin ti popit për sukses jo mi eshëm. Basharëm të mrit me koka. I kom posko që të nofat. Kur kam full mu e për gjojta. Pokin e trosha në shpimbi moj qa shkoca. Ma shtrohëm po me torë se i pashëm mu e kokna. Unë e jobe nuk të zona dhe i botë kënare nona. Jeta që e bojmë birë osi filma. Shdo ti do i pori mu shdo ditëm vjen roga. Temi tjela shemrin Fadil Berisha. Ze para ti po morim poza to goza. Ja, ja! Halo jo mi njejt, unë s'kom dru për sen. Halo dhipi që shkru në DM, me kom kratem. Halo jom Lodgen Dion jam s'kjo domi për me ndru, nuk kom shkoj që jem kon qëm shpi. Kon ka nira ci. Ej! Sva ka mor me njët që tre vjet burg, mi shtën s'potis. Ja! Dhipi mrem shte roll, kejt ka u kontrol. Ej! Me ty bjen dashnime, mu në vërdoz. Në vërdoz! Na bojm vepra, këta për top knoll. Ej! Highest in the room, halo po t'i shoj. Wow, wow. Gang shit. Yo. Respekt për Amerik, Londër. Djemë të Londrës i du shumë.
Respekt, ma gji, Sevi. Respekt, yeah. Kejt për Sevin. Hajde Duart Rokitje, Kejt, Kejt. Gang life. Big up për këtë djemë të Londrës. Shout out to my London dogs, man. Gang. Me marrës unë nuk kanë grod, 100 kila më fori strod. Dhipin krevet të lok, plus tja tri tjera të orë. Shogin shok me orë, dhipin dhip komar. Kosovë, Evropë, Spanjë, kjo o real, kjo nuk o plan. Të m'fol mu jetë të plas, po me m'fol s'ki me pas shans. Ta m'folin mu për plash, kja kujtoj m'rastin në zbaj. To skena ti s'munësh mi bajt, me ti gazuti m'munësh me kajt. Shumë vjetë shumë burkan majt, shumë vjetë sena qitë as një plas. Me qunat e rrugës, hajlën në rrugës, sajnë i pikubës. Vinë qunat për pukës, atë dëmë shurës, njërën e tudën. Pes siglan qant, 2007, wow! Shtetin në ndorë të majt, shumë fill and right. All the gang with me, I'ma bang this shit like bang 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 bang. Who the fuck you think you are? You gonna be my gang gang. Hey, you a gangster, gangster wanna be. My brothers on my brothers, shout out to all my G's. Yo, pas veta ti heki, me bo me mvedi, jo unës jam vedi. Qysh? Shogin gjep ka glot, jetëm dyp mu më në mgjenë mblot. Mësë falë ti mu për ups, me të nuk foli, ata jam bloft. All of my sheepes falling cut, all of my gangs in London dogs. Nibat Bukhari Hana, lujta une e o mama. Mama, djelë za era edhe ona, dhe arina ariona. Funi për funi, jë za dironi. Divi për thomë, gjuje, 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 knife. Porsh, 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 brrra. Po folin, po folin. Dhe në dhemën në tolin. Po së ndërën e rolin, ndorën e rolin. Jo vëzë pasën. Gjive gjabona, gjive gjabona. Nërë po qartë. Wow. E sa për televizion. I qesën në në pime. Moderatorin matë fort. Kosovë dhe shpni. Big up, big up, man. Nice. Push, nice. Push, say it, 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 nice. Nu zion piktor, amo di me lume n'gjyra. Qakari po t'vi moska kur i ki i tri ftyra. Desin për mi po, ama kur u nuk i qyra. Repera i tira m'skri se një frys si kur qyra ma boj. Rest in peace, po sun po shoj këta rest. Si do n'pis kur u ne punoj. Qe të shgrit si dzis, u ne dizloj. Rollin dor si glit se t'shoj, a fuck the bitch. Dhe mes t'i soj. Jo më rrugus mu bo rich, nuk pëm vynaj bitch. Jo mi vogull, umbe vjet të presh mentalisht. Koli gatër u spiritualis, u ne kopi. I mean, u lodha me këtë qit. Reperi jëtë favorit, së të unë në playlist. DM shkon zhak si me po strip till. A t'kall zom se qëtë bitë unë alo se këm kill, say. Birido, ose hajde biriton, meriton. Një co fani këza më nëdon jet. Jëm si pistolet, mësë më shtim me shkret. Nëse ti e djek, në vi me ta dek. Jo, të pilam shtim e kesh unë heq pa i ni. Son të i lodeshën në nezë për mi qi. Qfa respekt i gji, mësë më folë për vi. Industria Ukrajin, unë jam Rusi, po. Një qka, ull një ull në krejt. Ull në pa, ull e ti arrestoj. Ikni. Kuku, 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 kuku. Qysh në qajo? Tën, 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 tën. Rest in peace, po sun për shajk të rest. Si do në peace, kur në ne punaj. Bravo Lumbon. Aj, duar të kitë me DJ Lumbonin. Jo, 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 jo. Rest in peace, un sun për shajk. Ta rest si do në peace, kur në ne punaj. Bravo. A kena alo? DJ Luckborn. Ay, ay. Po folin për pila, droga, porat. Jo se kandit folin, folin. Dibi be ready my dick se din kush jam një si Leoni.
shok janë shok i ka shok i mbros kim shet telefonin. Respekte për shdo mod që me rezik tash pore po bojn bojn. Flipte, kape e këti shqipte. Uuuu, stille, biret i kape e pështille. Ej, ole ma gjiz respekte dojn. Vecilu mira në pshelet i gojn, qelet i gojn t'mi spritojn. Ole ma shqipës në kom t'arshon. E kum di pime pri qatë ose kum lëve qitë dhe as njerë nuk o me lon. So puna dregi do puna respekti do fula me bom. Me nora ato, blizi në orë që s'kum di që ku mokit i mokit i fund ato loshti u pëdo se nuk mundësh me mnot. Ja që i varot, a fa ku mol. Ej, presun, shpia, kere pore pilat mira. Nale, triba, s'di u sen as nuk niva. Ti e mangu, mangu me bateria. Nale, nale, se ke drop të një aqiva. Ej, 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 London Drive. Ej, nale, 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 se ke drop të një aqiva. Brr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 
oh, oh. Pa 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 pa. O sa bukuliosa keni në ato. Tu vestu jo me shok, dhe me mnolla ma është e kot. Pita qojmë dhe ka një got, për këtë shok në përbot. Me dy goca shumë fresh për Nina, Mia, mama po doget latina. Po është për mpresi, mu me shteria, shit, bëjmë një cikur filma. Shari do me luj kur më shet, veni ven zet, tu m'ly pos je. Sani për për hez, marim vjolce, dojmë shty me ne pos kan qok. Ej, ej, por ishdoj dyti, treti. Ma shumë malu se gurbeti. Qysh? E do me niti për ne shko ti veti. Pa! Fërk me dojnë arun shteti. Ej! Fërk me mutë të një ndjeri. Ej! Se cila lo që na dan. Na përshëndesim tjetërën, bima mu tjetërën. Nëzën se a di shpi ma din hotelit. I kom një qenë, së zgat ma shumë mire din. E qa që jo t'ja thonë da ku qenë. Wow! Që po furim për ne s'pe di. Qa! Qa! Qysh? Nuk me di sa shumë kem pi. So! Vishë se nën mire di. Qa! Hajnë mut ma spine qi. Brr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 r
pistli. Në ma hall n'gjitur pistli. Se përsh a kejt mish, viti qi kejt mish. Që mi s'kup se qikesh wow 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 wow. E sa përra në mitë si logarit i qëm shumë mikret. Wow wow wow. Jo më në zonë. Njo të zonë. Njo në të kope, tjetën të lonë. Njo në në live, tjetën në fonë. Qe të thonë, man. Leon jo bat, man. Ajo në kopi në karë më tha, zemër t'kopa në kom. Vindër maso të mdo mu pejsaxhe këto për bagajja. Bështi në me kastë dhe lemu të bërta. Se kem nike naftash për cilë është do qas dhe palita në bandaj. Kem li vita për matë, tu nuk për kasu në kotë nuk e thash. Nëse nga nolin një une nuk klasë. Gajmë kukë dhe ashtë dhe gjokësi në sheshe dhe dilem t'i jashtë. E përshëndesum qelin e Brazilësit. Qelin Brazilësit. Unë kopi tha, atë kum kop, kom, kom. Atë kum kop, kom, kom. Atë kum kop, kom, kom. Së nke kop, kom, kom. Unë ke kop, ka. Ej, ej, ej. Rune se ko ka gjopë. A ko alasko? A do naloti, bro. Ku jëm njërësit, va dja, hej. Qa mi u bëhën e këty në vendos luk borëni? Na i dënim të letë, bro. Ja. Mo. Unë s'foli pa avokat. Ti hesh. A bën? Ti hesh. Me s'pak. Aja putë një akapella. Një akapella? Po. Shoja një Nutella sa do. Shoja. Aj. Ti avokatin? Aj. Aj. Avokat e kitë. Joni ma ushtë të bëllek shumë. Për me kesh pun kem hek shumë. Tjek shumë. Ti e të shit buk ama s'ki bro. Ma shumë pare se ti bëj pir. Kur t'jom djom. Shumë. Këm tha majmun nina kong kong. Kazi më të ding dong. Kajde ketën pension. Këtër kester di uni diri gjon. Lojën digitron. Po për nja gjuj ping pong ping pong. Ej ej. Big ass. Ej ej. Jena te meritoni kete dini qa bot. Jena tu pi Pepsi edhe shumë ka bot. Tripi fur, tripi qarë. Nuk këm shen, nuk këm mon. Se e këm gjonë dhe t'ma pasharap tjo. Halë furnin për mësë mës me mjovë. Qëm Leoni i maholës ju kiri. E shifni në Brazers. Ma i fur t'ju në ta kalëzë që shdush. Ndash me bin, ndash pa bit. A kapela luk burni ko me kalë të bit. I mean fuck the shit. Këm e dhe ko për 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 për. Unë e Dioni, nonën juve javë i qim. Ej, ej, ej. Pajnderi shumë që ketë. Një duartë rukitje për dy djengë, dy vloznit. Ja valë Ljoqken, ishte knatësi që ju pata në emision. Pajnderit, Lukbornit, Rinorit, Vlata, Mjekiqe, që edhe ato e dojnë bukëllosës shumë. Dritro, Artani, Dzeni, Enisi, Djarë Jemë.
Sheki, kshona e LeBron, qatë jo një bit, lezeqme. Irfoni, Leo, simpatik është Leo, e pëlqen edhe Leo, më thamë ashtu. Zonja dhe zotrin, për qefit tonë, sonti unë kam dy vlazën që keni mi majtë në men, edhe unë kur e lo moderimin. E unë kur të lo moderimin, bi bjenë që kejtë kam me dollë në penzion. Prej me e meritonit, natën e mirë, fanderit krejtëve që gjithmonë që ndroni me shpinë e madhe Johnny Black, fanderit Pepsit që na relakson, energjit madhe që na jep Golden Eagle, fanderit edhe njerë që erdhët na suprizut me super reptura. Është knatësi. Që nga kjo moment, të dytë, dy bukuroshe, e ma shumë veç prej Luke Bornit. Natën e mirë, Papa! Purchase your tracks today. I.